për të folur për Sazanin, për rëndësinë e tij ushtarake, për rëndësinë ekonomike, për perspektivën, por edhe për gjirin e Vlorës, pjesë integrale e të cilit është, unë sot kam të ftuar këtu kapitenin e rangut par në lirim, zotin Artur Meshollari. Zotin Meshollari, mirë mbrëma, mirë sërdhë. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesë. Atëherë, juve keni lindur në Sazan? Jo, kam lindur në Vlorë, por kam qenë me banim në Sazan, dhe pastaj kam vajtur 3 muaj në Sazan. Kam jetuar deri 2 vjeç. Pastaj kam vajtur më mbrapa kur kam qenë rreth 8 vjeç, që e mban më kur ke qenë 2 vjeç vështirë. Jo, kur vajta 8 vjeç për herë të parë në 74, e mbaj më shumë mirë, sepse e mbrova pjesën më të madhe të Sazanit, këtë pjesën ku jetoj, dhe mbaj mend që peshkonim me djath kashkavall. Po kishte peshk shumë atëherë, se nuk gjuaj me dinamit. Kishte shumë peshk, por më përshtypja ishte që në Vlorë djathi kashkavall ishte diçka e ndaluar, domethënë në atë kohë. Domethënë ishte me racion në Sazan peshkoje me djath kashkavall, aq i bollëk kishte. Në fakt, detarët merrin normë në Mosgabon, gati me pilotët, barabar, diçka e tillë. Merrin normën 7 detarët, katra siluruse kishin 8, anjet mbi ujse e kishin 7, pati një periud të vështirë atëre, sepse ja u bërë me lek në një vit, ishte periud e me, po pjesën tjetër e kam pasur falas, më në thënë. Dhe kishin ushim shumë të mirë, sidomos katra cilurus, kishin ushim shumë të mirë. Për qa vite bëhet fjallë? Kam ide në jemi bashkë moshatarë, kur ke qënë 8 vjeqë i bjerë rëtë viti 74. Po, 74, unë jemi 66. 66 anë dhe unë, pra ndaj, thashtë jemi bashkë moshatarë. Atëhere, i bje në 74-ën, ishte ende fuqia e Sazanit, le themi, atë që thoshe më vonën Verhoxha, që kemi kyqin e Otrantos, më ndërkon dimat e kinës vazhdojnë në ishin. Deri në vitet 80, flota jonë ka qenë relativisht moderne. Sepse në fakt në bazë viteve 70 filloi modernizimi i flotave. Në gjithë botën ku u futën helikopterët, raketat, pra dhe filloi domethënë modernizimi deri në vitet ose pajisjet disi elektronike apo elektrike të përparuar, kurse deri në vitet 80 mund të konsiderohet një flotë moderne. Dhe pra kur kam bajtur në 74-ën, kuptohet, ishte një flotë moderne në atë kohë, katra cilurus sa po kishin ardhur nga Kina, ishin 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, filluar nga 69-ta më duket, ishin katrat rusë, katrat kinesë, si dhe të gjitha anjet mbi ujse që ekzistonin gjysat e mdhej, dragamina, dragaminet e vogël, dhe anjet ndihmuese, do të thënë, ajo bazë e vogël që duket, ishte plot me anje, plot me anje. Artilleri? Artilleri kishte bregdetare dhe kundrajrore. Artilleria bregdetare... Kundër shonë artilleria bregdetare? Artilleria bregdetare është kundër objektivave detar, kurse artilleria kundrajrore kundër objektivave ajror. Dhe artilleria bregdetare, të pak të me sëmë kujtojt, në Sazan janë 4 bateri artillerie, 2 janë për 2 kepet, një është afër bazë dhe një është në kraun tjetër të Sazanit. A që shikon nga Vlora? Jo, kjo që shikon nga Vlora është afër bazës, një shikon në drejtim të Italisë. Dhe kjo artilleri nuk ishte e izoluar sepse kishte artilleri bregdetare dhe në Zvërnec. Në Zvërnec kishte artilleri bregdetare, kishte edhe në Kep të Gjuzës. Dhe po ta shikosh artilleri e Kep të Gjuzës në tërthurët e zjarin me artillerin e Sazanit dhe artilleri e Sazanit me atë të Zvërnecit. Dhe Sazani ishte si qeni roje i gjithë të Vlorës. Kështu ka qenë gjithë kohën me vesë një qenë roje i gjithë të Vlorës, në më thënë që sepse aty ka dhe një element tjetër që është i rëndësishëm, janë dy kanalet, Veriori dhe Jugori. Veriori është i gjërë, rrëtë 8 km e gjysëm, por ka thëllësit kufizuarat dhe në 30 metrë, që për në ndecët është e pa mundur, vetë në pranjet në bjuise, kurse kanali Jugor është rrëtë 5 km afërsisht, por ka thëllësit dhe në 80 metrë. Dhe kryesisht anijet e mbytura janë në kanalin Jugor, ose atë që i themin e mezokanali shpesh. Mezokanali, po, janë aty janë anijet, me thënë, më të mëdha, aty është anija edhe me madhe italiane që është mbytur.
Mirë që na e thatë, vemi për peshkat. Është një në thellësinë e 78 metra, në më thëmë. Vese ka shumë rrymë. Ka shumë. Në mësëm se vini rryma juk, rryma zakonisht, rryma detare është nga drejtimi juk për në drejtimi veriut, dhe futet në gjuhën e Lorës dhe del, pra futet i rotulluat sa zanit dhe del nga kanali veriut, pas taj.